Faleminderit shumë për atmosferën e bukur. Faleminderit orkestrës. Ruven, shumë faleminderit për këtë performancë, Unë e faleminderit Ruvena edhe po du me Gjulit dhe Taolantit. kundërshtu. Fal, a Ishit bon? profesionist, në atë zem, me jau do dorën. Faleminderit shumë për vlerësimin. Gjuli s'po dihet, po që Taolanti ka një talent të fshirë vallëzimin, e mësova sot. Zemra, unë do që rrino për me je botë dhe vallton. Kjo është një vërtetë e trishtë, po e vërtetë është. Shumë, shumë, Është e trishtë, më të jesh për Julit është e trishtë. Jo, po për pjesën teme që unë zbulova se ditë vallëzoj, kështu që. Nuk është se, nuk është se, nuk e di sonte ama shumë qift po dokën, im falni. Po, po, jo, Le të jetë kjo një e vërtetë e 2026-ës. Hajde me hajr, Ronaldo me gishta në gojë. Na falë Ronaldo, po do me trahtu. Jo, a bon veç një gjatë shumë të vogël, Rovena dua ta kundërshtoj për këngën. Jo për mënyrën se ka interpretu, se shumë bukur e ka interpretu, më falni se edhe tani goja po më mirët, por jo ma mirë me ty e fukara. Jo fukara në 2026. Milioner, bre. Milionera, krejt, ku qenë në 2026, mundësisht me miliona. Nga një milioneri. Me që Gania nuk po mundet me gjetë nuse, ndoshta Taolanti po nuk i dihet. Taulanti është i rahatum këtë aspekt, kështu që nuk e ka nuk e E shka, ke për të Ajo gjithë- është, domethënë, partneriteti me Gjulin sigurisht ishte një kënaqësi për shkak se është një femën e jashtëzakonshme, po në një ambient feste sikur kjo, sigurisht është shumë Jemi kënaqësi me kolegë, qenë. Gania ka diçka për të shtu, Gania ka diçka për të shtu, urdhëro Gani? Po që ti me një lidhje na këtë pom që ti sytë si potet e vallëzimi hesh. Ai ti foje si ti, dhe del një në panel, një kundërshtar, unë me ta mirë. Kjo është pjesë Më fal, fal, ta përfundoj zoti Voni për futboll atë ndërprejta në herë. Kam ndërpry. Ti sa po, më fal. Një gjë që ti nuk e din para se me kry muhabetin është se Gjuli vjen prej Drenice. Ani dhe Drenica. Prej andej ka vje dhe une, dhe kjo është një bashkë patriote e jemja, që unë e kisha për kënaqësi të jashtëzakonshme me bë një vallëzim me to. Për që vini për një venit, jo. Ja, pa punë se kështë kështu. Po më... Edhe ma mirë, Gani? A ke pos faj, nuk e pos faj. Unë me gjithë mekanizmin, si moral, si familjar, me kushere, jem ka ti. Njerës o pos ke njerës. Këtë, u përbolle për përboll një sprove. E, vetën dorën e Gjulit. Veç parë ka me po ta Gjoj, 50% nuk i tha po, veç në të kemi. Po që me që që 50% që shumë i vështirë, bra. Gjuli mos bjerë në provokime e saj, pjesa e saj Ne jemi shumë kolegë të mirë. Ani kishte Dhe unë jam shumë i lumtur që ka. Humor. Ja, Gani, del për tavolina. Qëre, me që jem 2025-ën, edhe ky humori skocez i joti pranohet. Po aja që është e vërteta e madhe është se unë e kisha për shumë kënaqësi që të bëj një kërcim me nën interpretimin e Rovenës me Gjulin, për shkak se absolutisht po. Jo, ja s'di, pasha, no. Jo, prit pak se nuk merret muhabet kjo. Tash ky e përmendi pjesën e mbiemnit tem që është pak i dhunshëm, po vjen prej një historie tjetër, kështu që tani mos me hongër dajo, kun ti del edhe kënan aty. Nikon, Hajde, Gani. Gani, Dy zgjedhje e ki, ma mirë e ki me kënu se me hongër daja, kështu që vazhdo e kënu. ta bjem që pritish pak. Mani mo, mani be. Në me pak orkestër. Mirë, në rregull është. Test, test, ti vesh për para, këthëm ka ki planeti, unë i di këtë, të më më kallë mu. Ajde, 3, 2, 1. Nga të shtaqi në Drenicë vjen një kongë malësie. Nga zemra Shqipnis non vjen rreze lirie. Një mas lufte me shumë prima vdekjes nga pashtriku. Ka pason Enveri Drizi, tash e merr Kosova. Kam pason në veri Idrizi, ta shem ver Kosova. Për legjendën, për legjendën që s'pata mundësi. Allah i E Rovenës i kanë vetë. Shumë, me ma gjitë kameni që më po thit me në kënë. Haj me depa që të nona sherit ka të më zjerë. A ven shka i buën e moj? Pa? Me rëndësi që ti edhe Rovena sonte jeni puth. Shqyqër. Përmes mikrofonit. Nëpërmjet të E kom di që mikrofonit, ko. po jeni puth. Nëpërmjet mikrofonit. Hey, Gani. Jo, ama mu mikrofonin qëto, se e kam edhe një performancë tjetër. Është në publik, unë për herë të parë po ta emocione. Kur një që ku marrë primatin me kënu. Zanati thujnë, thuj thujnë, thujnë. Puna e marrë. Atëherë legjenda nuk na priti, unë kongën e Halit Gashit, legjendës që du një dorë të prita për gjithë familje. Jo për Halitin për të gjithë dëshmorët e kombit, e ktheva në formë parodie, e, si mesazh për legjendat e gjalla e të vdekuna që bënën e, Kosovën dhe Shqiptarinë e lirë, e që sot po festojmë në emën tyne, ju falenderit nga Me zemra. me sot mikrofon. Jo, jo, mikrofonin e kam për Rovin, sepse nuk mundem me kalu pa i këndu edhe dy hitet e saj. Amo Blero ka pret. I ka edhe, Amo Blero ka pret. sigurisht edhe Bleron, edhe Bleron do ta, do ta, Po, po isha për dorës, ma. edhe Blero do ta këndoj diçka sonte, por Rovi ka dy hitet saj që nuk vdesin kurrë, edhe që janë shumë të dëgjume. Zëgjë Rovin edhe burr të martuar unë dashurova Rov.